kryetar, deri tani kem. Çfarë projekte ka qenë Ministria e Tregtisë që dhe nuk i kanë aprovuar Ministria e Tregtisë? Për zonën Mimoze një të pyetje. Çfarë projekte ka dorëzuar komuna Gjakovac që nuk i kanë realizuar Ministria e Tregtisë? Komuna nuk ka projekte që më dërguë në Ministri të Tregtisë dhe Industrisë. Kemi pronë një vendim në këshillin komunal dhe e kemi marrë vendimin që ajo zonë tjetë prafërsisht ku e ka kërkuar. Po krenohet që jemi rangue në listën nga banka botnore saj përket për të bërë të biznis. Gjakova është ndër komunat më të mira në Kosovë që ka hapsirë për të bërë e biznis. Zoti Vula, ju falenderit shumë për pyetjen, por gjithashtu për korrekcinë tuaj dhe për ndarjen e mirëfillt të pyetjeve. Fillim e mbarim këtë debat, kryetari e denoncoi veten, gjithsesh rënë kontradikt me vetë veten. Ku tha se shoj projekte se MTI-a ka obligim i drejtë ambientin e biznesit e jo s'është Ministri i Infrastrukturës e tjera. Deri tash në kuptim, cilat projekte i psohen Gjakov, sidoqoftë, ana është gjeta. Është e vërtet, unë kam insistu disa herë, që Gjakova të ketë zonën e lirë ekonomike, sot Gjakova e ka zonën e lirë ekonomike me vendim të qeverisë. Zbatimi i saj do të filloj fillim vitit 2014, kur do të listohen gjitha përparësit që i ka zonën e lirë ekonomike. Zona e lirë ekonomike, ndryshon se këtu po e vrej që ka një munges seriozet informatave nga kryetari aktual, nuk e fajsoj, ndoshta se ka profesionin. Zona ekonomike, zona e lirë ekonomike, është në kufi, në kufi administrativ, gjithë qytetet dhe fshan, dërso, zona ekonomike cire një kemi kërku, nuk i kom kërku unë që ti ta bëjt diku tjetër, kam ujtë ato që përmendi metalike e mindurake këtu, ti paracaktoj edhe komuna, për nuk e ka bërë. Gjithashtu shprej keqardhje dhe përgjuhen ofendime dhe dezinformatat që plasohen në një debat si ky. Për shkak se ju gjithë jeni njerëz që keni informata, keni vedijet, analizoni projekte dhe programe konkrete. Kam presion të vazhdueshëm prej disa prej kandidatëve të cilët kanë aktivitetet dhe agjendën e ngjitur. Jo, kryetore, tani që mbyn me çfarë. Unë dëshiroj vetëm të them se është fatimir që ne në këtë fushat zgjedhore e njohëm më shumë, më mirë, e njohëm më tepër shumë njerëz. Mirë, kryetore, është për gut. Vish një sekond, kam të çarroj diçka. Më vjen shumë keq, pasi ke pyetja fundi për arsimin, unë jam Linda Dula Hilabazi, juristë diplomuar. Ma herët ishte çështja e arsimit, që është më e rëndësishme. Sidomos, ma si përpërmenë në fëmijë e armja jone, gjitha të tjera. Arsimi, ma herë të thënë nga ju që ka shumë hapsi e shkolla si në Gjakovë që jenë së në kërkonë. Unë e s'pi kuptoj, njëm prind të dy fëmijëve, që jemi i duhet me participu vetë prind në shkolle, s'ma zonë të muska, ka shumë prind në shmitarë këtu. I kemi dhe bankat edhe karrikat vetë, se kemi shumë anë punë komunë, unë ka thonë në shafë të retorisë. Drejtoria të dërshoshtje komunës, nga prit, nga prit, nga prit. E bje që je pjesë e akërës, falimderit. Lutën, dhe shta prit. Jëm pjesë e atyri që ka në vëj për ndëshime. Dhe shpa. Mirë, atyre. Lutën, me në akëthu përgjigje, se prit, jashtë fitë shumë ka ndi banka dhe karrikave.